Mirë, nga Amari 6 vjeçar, do të kalojmë tek Mrika. Ajo është një nga vajzat që kanë gjitur majën më të lartë të botës, por për moshën e saj 18 vjeç është vajza e parë në botë. Ndaj ajo vjen së bashku me Tjatin, me Aranitin për të na treguar eksperiencën që nuk ka qenë dashje thjesht në fakt. Ne kishim programuar për t'i patur të ftuar përpara vitit 3, por ato patën mbetur të bllokuar. Por rreth një javë në mos gabojmë, vinë Mrika dhe Araniti. Hajdeni, si je? Si kaloni? Mirë se erdhët, mirë se vini. Besoj që edhe pse ftohet, këto rrugë për juve janë shumë të kollajshme, shumë thjeshta. Ju që ngjisni malet, normalisht nuk i keni problem. Edhe pse mot besoj ishte pak me borë, me ngritës. Acar i madhë. Acar i madhë, normalisht. Kur u kthyet nga Antarktida? Me 31 dhjetor. Me 31, kështu si për dhurat. Ndërko, kur e kishit parashikuar që të ktheheshit? Parashikume ka qenë 20 dhjetore, dhe me thonë pasi që në gjithë të majmë me datën 16, më është planifiku që deri në datën 17 këthejmë kampin basë, pas ta i tjem pluturimet, dhe me thonë të ikim nga Antarktika, po... Ndodhëm peripeci rrugës. Dheri sa dalin të peripecit, kujt i shkoj mundja për ngjitjen e majës Vinson, 4892 metra. Babës dhe mbështetja, apo ishte jotja dhe erdi mbështetja pasaj nga babaj? Po është... Si të doni, njërë tjetëri. Mrika e ka një projekt dhe të thëtë që të nëgjitet në 7 majet më të lartë të 7 kontinenteve, para se të arri moshën madhore, dhe thëtë dhe qëlimi i projektit është që të bëhet femra më rrën në botë e cila dhe të nxesë këto, dhe të të realizoj këtë sfit në alpinizmi, cila ndryshe quatë edhe 7 Summits. Po kjo është një sfit që do përmbushet, do më thënë, tenton të përmbushet për 2019, në tani, se ti e 17 vjetës për mojën, në këshu që pa u për 18, në cilin muaj mbush 18? E 6 djetorë. A, mirë, pas e ka, derin djetorë. Qëllimi është projektit përfundoj derin gusht. Do të derin gusht, e Vinsoni është njëra prej majeve. Mirë po, për të arritur kjo, me kompaninë me cilën ne, cila do të vëdheqë komplet ekspeditën, ka qenë e tilë, dhe thëtë ne kemi përfundu Kilimanjaron, majën me të lartë në Afrikë, pas taj, sepse për gjithdojnë, për dalë për i temi dhe, për gjithdojnë gjitje, janë sezonat përkatse. Për shamu në Antarktikë është sezona nëntor dhjetor. Nëntor dhjetor edhe filimi pjesa pare janari, dhe thëtë dy mujt pljota, pas taj është e pa mundu të shkohet në Antarktikë, se është janë temperaturat ekstreme. Ne kemi shfridzu, dhe thëtë rastin e parë, ta është do të vinë... Dhe ku shkuat juve, sa ishte temperatura atë? Sa shumë atë? Temperatura shumë ekstreme. Sa minus? Zakonisht minus 30, 35, ka pas rastin e natë ka qenë një stuhi brutale, ashtu e queshin, brutale ka qenë tepër rrezikshme, aty ka qenë sigurt minus 25%. Kur frynë të era, ka qenë shumë keshë. Qëfar mund veshësh, nuk di, për ta përbaluar atë të ftohtë? Janë veshët speciale, cilat veshën për moja tila. Janë shumë veshë, duhet veshën, janë veshët elementare, pasta janë ato të mesme dhe ato matë troshat, cilat ne i quajmë dumb pants ose Himalajan parka qërë gjakit. Po, kërkon dhe përgatitjet? Të mirë fizike më përpara? Kërkom përgatitje shumë të madhe fizike edhe psiqike një kosështë. Gjatë ecis atje, normalisht shushirni vetëm bardhë. Vetëm bardhë. Mërzitje apo bukur? Antarktika është një prej kontinente me matë bukura. është kontinente i maj, përmëndoj, maj ftofti, kontinente dhe njëtë nkodë kontinente i maj pastër. është rëndësishme e kësaj... Këto pamje që shikojmë tani janë prej... Kjo është pamja kur ka fillu mrikës të mbërdhijet hundat dhe të t'ingrihet. Mirë po duke u farin drugë guidës i cili e ka vrejt në të stuhi e ka fut me njërë në tend, sepse është rëziku i madhë, maj madhë në Vinson, është dhe të t'ngrihja gishtave edhe hundës apo veshve. Është interesante që kur fillojnë të nartin, do të të morthi, kur fillojnë të nartin gishtat, nuk fillojnë nartin edhe nuk i vren. Nuk i vren nga se endë periferike fillojnë të humbin gjesin, dhe nëse marin në gjyren e mbyllt, do të të gjyrt kaltër të mbyllt, atërë është stadi i fundit. Temrika në rrasin konkret ka fillur të të skuqja e rëzikshme, guida e ka pa dhe me njëre e ka fut vrenda, të kishë qëndru edhe një
20 minuta në këtë mënyrë, kjo 100% kish pas ngrirë të atë hundit. Dhe çdo është më afër hundit mandej. Po po. Po po. Tani ti je një baba që qesh, po mua më duhet dhe një baba i çmendur. I çmendur. I çmendur, nuk e di. Mamaja ç'a thot? Si e ka dhënë lejen që ju të shkoni të dy? Ah, mamaja, problemi më i madh, gjithta lejet i ke marr, problemi më i madh ka qenë me mamën e nonës. Pikërisht, po. Pra, normal. Për ndryshë, aty ka qenë, edhe pse ka qenë ftohët, ka qenë momenti kur ne kemi në gjitë mojën dhe jemi këthy në high camp, ka qenë një moment shumë i lumtur, edhe pse une nështë kom pasë në bërdhire të hundës edhe kanë qenë shumë faktorë ndryshëm cilë nga kanë bo, si që kishtë me ullë vetën edhe mu mërzit, apo gjitha tjelat, une prapë kam qenë e lumtur për shkak se e kom arritë qëllimin tim edhe në video shqim që më duke qeshë edhe plenë pocione. Dhe ndërkohë që në gjitën i besoj ndaloni, jo, se zjatë e gjitha ajo, kur ishte dita që filluan peripecit? Dita e sa të uthtimit ishte që ndodhi peripecia? Dita e sa ka qenë pasi e kemi realizu mojen. Do thëtë në gjitja dherin mojen ka qenë shumë e mundimshme. A, në gjitja shkoj e mundimshme, po shkoj mirë? E mundimshme nga se në Vinson gjdo gja duhet bartë. Do thëtë duhet bartën se cili kemi pasur në garkes dhe në 30 kg. Do thëtë vazhdimisht është një piesë prej kampit 1 dhe në kampin 2, është një piesë, kjo piesë e vazhdu, është tirësia diku 25 shkallë, 5 orë duhet ecet në atë njërë me pesha me gjitha. Problemi i Vinsonit është që përveç përgatitjes fizike, personit duhet kjetë dhe duhet kjetë psikikisht stabil. Edhe përgatitje po, mendore. Nga se përveç peshave, e ke acarin e madhë, duhet punosh me dorza, me dy par, tri par dorza, dhe të janë gjitha ato cilat e shkaktojnë atë në karkesin. Po qa kërkon që shkon atje një njeri? Në më qarë? Kukuria, ja keni bo këtë pytje vetës? Pasioni, pasioni. Êshtë e pas pjegushme. Vetëm nëse filloni të merën e bëshkatari, atër do të vreni. Një malaj e thonë që është një magji e cila të rek, dhe nuk... Ti vetë je marrë më për para? Po, unë jam. Me gjitje, me këto? Po, je marrë, ne me prejardhir jemi për i rrugoves, dhe shtot është një trev e marsis afër pes, kemi shfinë atje, kemi dalë vazhdimisht, Mrika dhe një gjallë kemi, Leka dytë që në marrë me sporte vazhdimisht, mirë po, Mrika intensiv... Ma te për është marë, kemi dalë me Utën, me sigurin njëni, Uta Ibrahimin, Utën e kemi miket shpis. Utën do të kemi pas pak të ftuar në pjesën e tretë. Utën e kemi miket shpis dhe kemi pasër një, është një maja atje hajla, pa të ndalë gjithë familja, edhe pas të Imrika aty. Aty nisi. Aty nisi me më marë pak ma... Mirë, po edhe ti për vetën tënde e ke pas në kuadrët e një pasioni... Po, po, unë vazhdimisht kom dalë. Jo, profesion, ti vetë me profesion, jo? Me profesion jam avokat. Avokat. Avokat, mirë, po mu më dimon shumë alpinizmin, nga se vazhdimisht jam më fëmi, se ne e kultivojmë alpinizmin komplet familja. Unë, Vodjali, Bashortja dhe Mrika, dhe jam me vajzen, diskutojmë problemet ndryshme, fizikisht në diman, psikisht në diman, është... Kësha preferuat gjithve që... është një qmënduri, nuk besoj që shumë pritër që po në ndjekin, do të ishin dakord. Në këtë ekstrem, mirë po... Po, tani që Mrika arriti këto, që është vajza e par, minorene, po themin, 9-18 vjeç, më e reja, që ka ngjitur majën më të lartë a Antarktidës, shënohet diku? Ka një vlerë për te emocionit personal? Shënohet në shënime databazën e organizatës e cila meret me menagjimin e ekspeditave në Antarktik, edhe njëjtë në kohë duhet të regjistruat, kemi bërë aplikimin që të regjistruat në librin e Gjenisit. E, qartë. Dhe të të qëlimi është që Mrika, pasi dash zotit që gjithë gjatë shkojnë regullë, nga se këtu kërkohet vetëm qëli, kaltër dhe fatë, se është për shumë alpinizmi është shumë i rëzikshëm. Sa përqind është përgatitje e jotja dhe sa përqind është fat në një uthtim të tjilë? Sa përqind e ke ndorë vetën di? Adisi është këtu, fati është numër një. Nga se i ekspozuar rizikut, i ekspozuar rizikut vazhdimisht. Mund të rshes komba, mund të rizikut me madhështë prej orteqeve, dhe të sa do t'jesh i përgatitur fizikisht, psikikisht, orteqet janë, ajo është fati. Apo bjerë ndo një copa akullnojës, apo qka do qoftë, dhe mundet me qenë me pasoj fatali. Dhe këtë bast... Janë kravaset e ndryshme, për shamull, kravaset në nënkuptën qarjet e akullnojave. Për shamull, gjatë ecim në këtu, vazhdimisht jemi të lidhur njëni me tjetrin. Se është shtresa e borës, edhe përfundi shtresës borës është kravaset, dhe thëtë. E qartë. Edhe mund, po mirë, jenë ba ato ushtrimet para prake, mund të sharoj njëri. Edhe nëse, do të futësh në atë gropë, duhet bërtitësh në atë gjuhën angleze falling, edhe këta tjertë më njerë duhet gjuhën edhe të... Të tërheqin, të mbrenë lartë, normalisht. Dhe e arritët këtë bast me
me fatin, me natyrën, t'ja vëmë emrin, si do dua mund gjithët, por do të brisnit. Do të brisnit. Të vim të peripecia. Ta shte stikon mrika. Dita... Po qeshim tani përgjëzitise, si duhet keni qënë? Ka qenë, me të vërtet ka qenë, kanë qenë ditë lotëshme, kanë qenë ditë ftota, ditë të mërzitshme, po nuk kam mungu pozitiviteti asë njënit prej grupit, përshka këtë se nëse në atë moment hupet pozitiviteti edhe hupet ndjenja që kam e kalu, gjithë kjo atëherë gjithë gjatë dhe me thonë bjanë edhe të vetë emocionalisht, shpirtnisht, ma pastaj nuk kemi irë. Gjithë po thonë, kjo e re edhe nuk i mendon dhe shta gjana të këqia. Në Vinson, në Basecamp, kur kemi orë, kemi qëndru 11 dit. Edhe gjatë 11 ditve ne kemi ndajt vetëm tend, edhe ndështa kemi dalë 2-3 metra jemi jashtë tendës, përshka këse nuk kemi mundur të argohemi bëshku më shumë përshka këtë kravosave. Edhe për 11 dit sa këtë qëndru të tend, ti ke pas kohë me mendu qdo gjo, prej gjonave matë këqia, dhe të këmatë mirat. Edhe me fillu mi mendu gjonat e këqia, atëherë, qëka me atë punë, isha nuk e di. Jo, flasë për momentin kur do merë një zbritjen, pra që do zbrisnit majën, dhe ndodhë për i pecia që ju për disa dit mbetët izoluar, apo jo? Po, kemi mbetët... Tu që ndodhë, se nëse kuptojmë do të shumë mirë. Po, ne kur jemi këthyrë nga maja, dhe tëtë në dikua fër 60% rrugës kur e kemi kaluar, ka fillu një shtuhi brutale te për madhe. Do thëtë atë natë kemi qenë të ngujuar në tentë, s'kemi pas mundësi kursës i të depërtojmë, edhe në menëgjes herët, Guida ka marë qëndrim që të shkojmë deri në kampin bazë. Atërë kur kemi arë në kampin bazë, atërë adha e o ditë ka qenë e mundimshme, nga se nuk kemi... e kemi pas ndaluar të ndalimi ku do qoftë. Kur kemi arë në kampin bazë, atërë është prish koha edhe do të të ka qenë stuhi e vazhdushme edhe mjegull, edhe nuk ka pasur mundësi që të vi aeroplanit në mandë. Nga se aty vetë me aeroplanet vegjel, aeroplanet Bartës, edhe ushimi filloj të... Po, bine rezervat. Po, rezervat. Ishte frika mësë po lajmërohet ndo një smundje. Infekcionet janë pa mund shmatje se është ftoft. Mirë po, me ndojshin njështë, mësë ka ndo një appendix, sa po sa do qoftë. Nuk ishe, nuk ka pas kur farë. Nga i ftoti. Për sa ko zjati kjo? 11 dit. 11 dit. 11 dit kemi qenë. Në ushimin si, fillua ta raciononit? Po, ushimin, dy herën dit ushimin edhe i ka qenë racione pak më të vogla. Më të vogla. Qërë mendoje? Se ishe, nuk ishe vetëm jetën tënde, ishe babaj. Po, mendoja, si, jo mundu me qëndru pozitive dhe me qenë edhe me ndajmërikës pozitive, po mendoj me... Mirë, tani ka kaluar, më në i thua që ato mendimet e tua më të erta, frikën më të madhe që kishe. Si, unë shpesh po e përmendi edhe bashkëshortja, po thët më tranove, po pëllor që me appendixin. Preferohet, në Vinson, preferohet që vullnetarisht të... operohet, dhe të thëtë zora qora, po si të appendixi, për shkak se në këto raste, i vetëmi vend që nuk mund të blokosh është Vinsoni. Dhe të thëtë se në gjitha ekspedita tjera ka mundësi me helikoptera, ka po mundësi me në kam që të shkohet dhere të institucionet për kacet njësore. Vetëmi abrëngosje ka qena jo. Edhe, dy natë, kër ka qenë stuhi brutale, gjithë jemi freguar që do të nga shkatrohen tendat, edhe nëse shkatrohen tendat, atërkatër, gjithë do gjithë do tjetë patale. Është interesant, minus 20 gradë ujë ngrije i për 5 sekonda. E shartë, po në ato momente, kaluj në përmond që fakti që kishe vajzon, e vogër, toshe që nuk zëbëm më këtë. Por gjithësi, gjithësësi. E mendove në i moment që toshe nuk zëbëm më këtë. E kom mendu, po si. E ke mendu, normalisht. E kom mendu, mirë po ka kaluaj. Jo. Ti që mendoje? O mendoja që do të kaluaj dhe kjo, dhe tash më presin muaj e tira, dhe gjithë mund... Më presin muaj e tira? Po, jom fokusu në ushtrime, që ka do të vazhdoj, kur them shpe, qëfar ushtrimeve të vazhdoj të bëj. Kjo ka që jom fokusu. Në 24 orë, qëfar mund bërë? Sa i gjatë duket 24 orë? 24 orë, shumë i gjatë. Ka se ka qenë 24 orë është djelë. Ditë. Ditë. Atërë të humbe edhe sensi i kur duhet të flesh, kur jo. Adin, vazhdimisht ka qenë, po mendoj. Dhe për gjumin si abon atje? Normalisht si thua vetës që tani duhet flerë, sepse ne kemi të lidhur pak me ngrysjen, me erësirën gjumë. Futemi në ato sleeping bags, në dhe thast ku flejmë, adhe aty mbuloj edhe kokën, ishe i detyruar të mbulosh kokën nga se ishte të të. Shumë ftot. Edhe për atë. Normalisht. Sfidën e radhës, normalisht duhet aplotsojmë brënda këti viti për 7 majat, normalisht më të lartat. Cilat janë ato? Maja radhës është maja kakangua, cila gjendet në Argentinë ose në Amerikën Latine. Ajo është lartë 6.900 metra.
62. Problemi kryesor i kësaj maji është ndalësia ambientore, për shkak se është afro 7000 metrave dhe aty mandej mund të shoqen sëmundje të ndryshme, siç është sëmundja e ndalësisë, ku mund të jetë edhe vjen edhe deri tek edema e trurit apo edema e mushkërive. Por ekspedita zgjat diku 20-22 ditë, varësisht se si na merr koha. Po, pas AKK-ngës vjen Everesti, e cila njëhet edhe si maja më e lartë në botë, e cila gjendet në Azi. Pas Everestit vije Denali, cila gjendet në Amerikën Veriore, e kështu me radhë. Tani të gjitha këto maja ti duhet të arrish ti bësh? Deri në fund të gushtit. Deri në fund 2019. Në të gushtit. Cila është maja e radhës? Këtu është ngarkesa e këti projekti, për të arritur qëllimi duhet përfundojnë deri në gusht. Zakonisht, njështë këtë sfid, një maja në vete bojnë, neve për nabinë 7 maja për 16 mujtë dhe të përfundojnë. E kjo është shumë e mundim shme. Tani kanë betur normalisht edhe 5. Shushë që paka shumë i bje një në muaj, një në 5 javë. Po, qdo, po qashtu, bashkë njëjtë një në 5 javë. Për shumë prej Everestit me Denali, Denali është një prej muaj e matë fështira fizike në Amerikën Latine, gjithashtu është shumë eftoft. Neve prej Everestit në bje, do thëtë, 8 ditë pushim edhe prapë qkohet. Edhe në përshamon në ekspeditën e Everestit, njështë humbin masë muskulore, lodhen, dopsohen shumë, ka se lartësia, ushqimi pa regull, 2 mujtë ditë është dëzgjatë ekspedita. E qarë, po i bje që këta 6-7 muaj mrika në shkollë nuk do shkoj? E kemi zgjidhur dhe problemi në shkollë. Pyetja e gjithve, për shkak se mitur. Unë deri tani kam qenë zonë se regull në shkollë dhe kam qenë zonë se e mirë, dhe më thonë zonë të shëmbullora. Për këtë arsye, edhe duke ditur qëllimin tema, kanë mundësu që në fund të vitit 2019, unë të testuam për gjitha lëndët. Për gjitha lëndët. Unë dhe të avjoj mësimin, kur dhe të jam këtu, por nuk dhe testuam dhe në fund vitit. Po pse gjithë të sfida vetës? Pa shpjegushme, nuk kom përgjigje enda, se kam gjetur. Kisha amari në vogën pjesë e parë, i thashtë qëfar do të bëhesh kur të rritesh, ti qëfar do bëhesh kur të rritesh? Unë mendoj të studioj drejtsin. A, do vazhdosh në gjurëmën e babit? Po, por bjeshkatarin e kam vetëm pasion dhe hobi. Vetëm për pasion. Është interesant se bjeshkataria e si e kalit njeri unë. Për shembull, Amerika është shumë e organizuar gjatë cilën ajo aplikon edhe në shkollë edhe në jetën e përditshme. Për shembull, ne treningun, do thotë trajnimin e kemi çdo ditë mëngjes në orën 5 Amerika në këtë moshë është zgjuar edhe deri. Ju zgjoni të dy në 5 apo familjarisht është zgjimi 5 mëngjesit? Jo, familjarisht jo. Jo. E shikoj që bashkëllia me djalin janë një çik më. Do thotë në orën 8 përfundon pjesa e parë, ushtrimeve, pjesa e dytë është pas dite. Pastaj në bjeshkatari apo në alpinizëm duhet të jesh i rregullt edhe çdo gjë të jetë një vend vetin, gjasë kur nisën grupi nuk të pret askush. Do thotë është një gjë që të kalit edhe të përgatit. Qartë, që që normalisht është gjithë në lidhën me Antarktikën që më pyetem, Antarktiku është kontinenti, thash, më i ftofti edhe më i pastër. Është traktati i Antarktikut, ka qenë interesante që asë gjanë nuk e pas drejt vendosë. Asë nevojat fiziologike, gjithat kanë qenë, shumice nevojat fiziologike është dashtin të bartin vetë, për 20 ditë, do të të mosloim asë gjo, gjithat të sjelim berin në kampin Union Glacier, dhe pas taj ata në... Pra ju, shkuat me 30 kg bisupe, u këthet po me 30 kg bje, normalisht. Po, ka policia atje kush ju kontrollonte, apo është ndërgjegja? Jo, atje nuk ka popullat. Mirë po ndërgjegja, po ndërgjegja. Ndërgjegja e gjithë secilit. Po respektoj, se cilit ndërgjegja, ka qenë ato mjetet për kacit cilat u dushim të i pëmëndoj. Në Shqipëri ose në Kosovë, ke shëtit, i ke ngjit gjithë të majat larta? Kemi ngjitur. Nuk mund me thonë që i kam ngjit gjitha majat në Kosovë dhe në Shqipëri, përshka këse ka shumë maje, por kam ngjitur një pjesë të madhe tëra. Kanë përqy shumë si në Kosovë, si në Shqipëri. Në anë a thotë, qëka përdoni me shku jashtë kërë e keni vendin e ju i me malet ka qëtë bukra? Për shumë në bjeshkët e namuna, jeni në gjitë? Po, kanë pasur shumë majat cilat janë gjitë në bjeshkët e namuna, majat të ndryshme, edhe në alpë shqiptarë. Jo më kotë ju pyeta, sepse The Guardian e ka sugjeruar si një destinacion dimëror për në gjitje pikërish bjeshkët e namuna, dhe për këtë do të flasim me Utën, me Mikeshën e Mrikës edhe Aranitit pas publicitetit.